Čau šipe, jako jemi me një video të re, si që keni pak i titoli i videos, sot do folim, sa paguat një barman? Ma keni bo të gjithë këtë pytje në Instagram edhe në YouTube, po unë do bëj dy video. Një video ku do shpjegoj sa paguat një barman në Shqipëri, edhe video 2 do tjetë sa paguat një barman në Itali. Edhe kështu do shifni edhe diferencët. Tani, shofim kategorijet e një punëtorit brenda lokalit. Ka shumë kategoria, ka barist, bartender, barman, mixology, flair bartender edhe bar manager. Tani do shikojmë që do me thonë këta fjallë të barman, bartender, mixology të gjithë. Unë do t'ja shpjegoj një nga një edhe do t'ja thamë edhe sa paguhen. Tani, shpjegoj fjallën e parë që o baristi. Kush është baristi? Baristi është një nga punëtorit që merret me pjesën e mëngjesit për të përgatit kolacionin. Më ditë me bo kafe, cappuccino, latte macchiato e të gjitha. Sa paguhet një barist? Një barist paguhet ki 200-250. Mrapa vje barman. Kush është barman? Barman është pak ma ekspert si baristi, se din me bo edhe disa koktela, që meret me pjesën e mazditjes. Mazditët mund kërkon disa kafe, cappuccino, caret bulla, edhe disa koktela, po kjo baristit dhe di edhe me përgatit disa koktela. Rogaj baristit shko ki 300-350. Mrapa shofim pjesën e një bartendi. Bartendi është pjesa e një aperitivi. Një bartender do të ketë kualitan, do tjetë i espert me bo gati të gjitha koktelet, jo sa baristi, se baristi di me bo pak koktela. Bartender do tjetë ajna që di me bo më shumë koktelet internacionale që përdore në tërë botër. Edhe nëse një klient shkon ki baristi një kërkon një koktel me suku pjeshke, ky bartendi do di t'ja boj këtë koktelin, se është ma espert se baristi. Edhe një bartender paguhet ki 400-450 edhe 500 lek. Mrapa vjen një fjalë tjetër që është mixology. Mixology është ai doktori që merret me shumë koktelet, që ai shpit koktelet, që është ma esperti i koktelve. Që ai merret edhe ki shpia të shpik disa lëngje për t'i quki lokali edhe për t'i shpik ata koktelet, për t'i përgatit ata koktelet që ky ka shpikur. Po një mixology ka një rrobë të mirë, shko ki 600 edhe 700-750 lek. Mrapa na vje flair bartender. Ne kina folë për bartender, pa në figurën e bartender, kush është një bartender. Po tani do shofim flair bartender. Nëse ju venje të fjallën flair bartender, flair jenë ata në akrobacije që ju shifni kjo videot e mija në YouTube. Jenë të gjitha ta akrobacije për shemon që ju shifni edhe për t'hill pak shishën mrapa, ajo është një flair. Edhe një flair bartender di edhe me përgatit pije. Edhe është pak maj kompletumi, si bo gati të gjitha, bo mëngjesin, bo mazditjen, bo aperitivin, bo akrobacije të përgatit koktela, bo në atë gjë figurën më të bukur e një baristi. Edhe ka një rok shumë të mirë, paguhet ki 800 edhe 900.000 lek. Mra pa kina figurën e fundit, që është bar manager. Bar manager është gati si kapo, pëse është poshtë kapos, pronari ti lokalit jep responsabilitan këti bar manager i thot me mëgjet punëtort, me bo funizime të lokalit, me qu lokalin me hec për para. Unë tani ju shpigova të gjitha figurët edhe ju thash sa lek paguhen. Tani ke video 2, unë do t'ju shpigoj sa lek paguhen në Itali po këta figurët. Tani do t'a shikoni video në 2 në YouTube, unë tani ju përshëndes. Këta ishen rrugët e një baristi, e një bartendi, një barman, menager edhe mixology në Shqipëri. Këto jenë rrugët, tani po ju përshëndes edhe shifna në YouTube për videon e dytë në Itali. Qa! Tani shipe, në bas të personve që unë kam njohur në Shqipëri edhe në Itali, do t'ju tregoj diferencen e rrugës që merret në Shqipëri edhe në Itali. E një punëtori barman, e një profesioni barman o bartender.